Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirë se gjej. Atar emri artistik, Dago Ustani në vërtet, Faton Zeynullahu, me shtirin, qasë si të firë unë gjatë emisionit. Qështosh? Cila, për shtuatet, cili emri ma shumë? Faton Ghost. Faton Ghost. Atar me që jemi të emri artistik, pse bash Dago Ust? A beson shpitra? Po. Kam e ty shusnilës. Për çfarë arsye ai ka pas dhënë arsye veçantë? Shumë shoqëni në Vrena, nuk jam asnjë çim. Je më e heshtë. Po, më silent ashtu. Po sa dalë më. E shpresoj se gjatë emisionit kemi qenë shumë i heshtur se. Tamë puna. Atë duna u përgjigjën e vet për pyetje. Jo, jo, tamë puna. Gjithsesi fillimisht keni qenë si grupi Downtown, më pastaj u zhndruat në Infinite, tash fundi po të shohim si solist, edhe natyrisht duke bashkëpunuar me këngëtar të tjerë. Çfarë ndodhi me Tetshën? Me Tetshën, kështu. Muzika në ngurë dhe kipa asë janë, do më thonë, snalës me muzike. Ta shka njerë që në siguri ka në obligime tjera. Edhe pse shusnia jo në kitë bojna muzika, alo. Po, ta shë unë këm pasjef, do më thonë, me bojnë një album solo. Edhe këm pashdu. Vetë, do të tjerë? Vetë, nuk do më thonë që ta shë unë jam vetë, se do shta pra bojnë bashkë, ose bojnë në esen bashkë, do më thonë, a bashdojnë me bojnë apet. Ku pëtë pëlqenë më shumë, tash që vetë apo për para me grupë? Po, me grupë... Si është ma përstatëshë? Vetë kur tje vendosë për të sene ma shumë, adin që të shkojnë për cjeve, do më tonë mund është me bo vendime vetë. Me grupë është pak ma fështirë, se tash do të një përstatë së cilët në qefë është... Shies, në rritjet. Shies, e... Kështë që vetë është pak ma mirë, do më tonë tash që një vjetën tash. Ashtë të ja vetë, po kom qepë për bërë sajtë. Atërë, s'po flasëm njërë për albumin e rime, që tash për vetë se ki promovuar albumin solo, po për dves për albumin e kaluar, që ki pasën bashkune me Game Master. Ka pas një numër shumë të madhë këngësh, më duket që nuk ka pas album Gjuhën Shqipe me shumë këngë. Se mirë priti publiku albumin? Albumi ka qenë, ka pas 32 këngë. U konë ashtu album për qeve, që na këna bo këngë, që na pëlqeneve. U konë pak Majeran, edhe këna pas bashkoni me timin e në trend. Po, albumin nuk u promovu që atë shumë, nëse s'këna bo spot asë kërgjo. U konë dyqysh ma shumë album për qeve, ashtu. E, atërë, po më interesan, karierën muzikore jetonë në Zvicër, puna në Zvicër, karierën muzikore e zhvillan edhe në Kosovë edhe në Zvicër, sa është e fështirë kjo gjë? Po, është e fështirë se për intervista, sa në duke marë në Kosovë. Për koncerte, ka dhe atje organizime në ndryshme që marën, po, diqysh ma mirë është kështë vjen mirë në vend vetën edhe promovan senet. Po më duke se ki pas dhe bashkëpunime edhe me muzicjan të Zvicrana, është kështu apo? Po, ka qenë është një reper Zvicran, ka qenë para 2 vjetëve. Ka shpejt dëshirë të bo një kongë një reper shqiptar, edhe pa ta bo kongë, të kam qenë në turnim, të... Në koncerte, ku ke këndu Shqip, apo... Po, po, po. Gjermanisht, a frangisht? Dhe më thonë, ajë koncertin, ka pas turnim në përket Zvicrën, edhe më ka marrë edhe mu, dhe më thonë, po, në këmë këndu Shqip, në më thonë, qanin tem që këmë pas me ta, dhe më ka lusht shumë mirë. E se ka për mirë prit publiku Zvicran? Mirë, shumë mirë, edhe pëse se ka marrë vesh, I ka pëllqy gjithë si zërin, është ta. Kosë gjatë storjes fundit pamë dhe qaste nga promovimi albumi si kaluat atë natë, patë shumë publik këmë duket. Mirë, ka pas, se këmë brit që këmë e basë atë shumë. Këmë kalu shumë mirë, te për publiku nga ka prit mirë, ka prit bashkëpunimin mirë me Adelinën, ka pëllqy shumë, te për. Atër, kur do dalë këta gjatë verës, do të dalë në shqitja albumi, apo? Gjatë verës do të dalë në shqitja albumi. E atër, pse keni promovuar ma herët? Këmë provu ma herët që, do më thonë albumi u konë gati, në tjerë s'ku mund me pritë që deri sa delë në trek edhe ku me ndosë me... Me padurim ma herët. Po, ku me ndosë me promovu atje, edhe ndoshta, jo ndoshta, po do t'a promovojmë edhe këtë një... A të deshta dve sa planifikojnë t'a promovësh edhe në Kosovë për adhuruësit këtu? Po, kemi pas një showcase të vogël të premë të në flërtë, kanë ardhe disa DJ që bojnë muzikë. Me neve, Creep edhe Maniac. Dhe do të interpretojnë këngë të albumit? Do të interpretojnë disa këngë të albumit atë i po. Na të rëgët diska më shumë rrëth teksteve, këngëve, kush i ka komponuar, apo natyrës teksteve? Albumi ka temat ndryshme, ka tekste sociale, dashurisë për thëmë, po ka sa në trana, ka për kretë diska.
Albumi është incizu në Infinite Records, në sërmëndalit i ka kri kushtre me Risha, tekste të ne i këmë shkruj, albumi 20 kong, 22 kong dove, 22 po. Se ka shumë kong që jë mbo, po të seleksionu me janë 22 kong. E, më të regoz, po më intereson që sa këngë i ki bo, për afërsisht, pre fillimit karierës dhere më tashme, që gjitha albumit pas kanë shumë këngë, ka albumi para fund 33, kjo 22, për afërsisht. Jënë dykun nga afër 100 kongë për fillimit karierës dhere më tashme. Êshtë gjë e munden shme, kjo? Jo. Nuk është tjerë kur i bënë sanet vetë, më dhënë, incizimet vetë, s'ki nevoj me pas termine, më kërkën. Jelë ma kreativ, ki ko ma shumë me bo sanet, për sa ta dhe është ma letë mi bo. Turoj me pas album dhe pej 50 këngëve në të ardhmen. Është të mënshme, më nuk më ndodhë. Atëre e pa me dhe ndodhë. E pa me dhe bashkëpunimin me Adelinën, dhe më duke të thajtë se do t'a keni edhe një videoklip së bashku. Si lindi idea për realizimin e këti bashkëpunimi? Adelina ka shpoj dëshirë me bo kongë me neve. Me juve apo me ty personalisht? Me mu. Po? Me Infinite. Po. Edhe jem njoftu mes menagjerin saj. Edhe ka arte një bashkëpunim spontan që unë asë këm pritë që këmë bo. Dhe më do në krybë në mërana 3 orëve edhe ka dalë mirë. Do t'jam bashkë ka gjithë një dhe ndo një spot? Po, me sigurin, po. Spoti është incizu, tash është në përpunim, tash kur ka vera, tut me dalë. Okej.